Sot kam ardhë tek prindrit dhe do mbjellim patate. Nuk bën veç me ardhë me mbush thesin kur të bëhen patatet, por duam edhe t'i ndihmojmë pak prindrit. Po ju a i keni mbjell patatet këtë vit? Ne i kemi vonu pak, po shyqyr sot i mbjellëm dhe hajt me bereqet ishalla. Është shumë e lehtë që të bësh një video, por shumë e vështirë që të punosh aty. Mos kujtoni se po e bëj thjesht për video, se kam punu edhe unë aty. Kam bërë këto punët më të vështira, kam hedh patatet, kam hedh çik plehe dhe i kam mbuluar. Ja, këtu tani jemi gati në fund, ja dhe unë duke bërë si punëtore, duke i mbuluar. Ku ka më bukur se sa t'i mbjellësh dhe t'i korrësh vetë me dorën tënde, ku ka më mirë se sa ushqimi natyral. Tani përfunduam dhe do shkoj të ulem të pushoj pak në divan. Ndërkohë që pushoj do punoj edhe pak online nga telefoni, sepse puna që bëj unë është online nga telefoni. Mund ta bësh kur të duash dhe ku të duash. Nëse edhe ju jeni të interesuar për punë online, më kontaktoni dhe t'ju tregoj se si funksionon.